e akuzuan si përdoruese droge. Sadna ka qenë dashur për shqiptarët trondit me atë çfarë thotë. Pak ditë më parë, në media bëri buj lajmi se Sara Khan dhe Angad Hasia, që të dy të njohur në Shqipëri me rolet e Sadnës dhe Aleku tek Bidai, kanë qenë të përfshirë në një rrjet droge. Sipas raportimeve të mediave të huaja, lajmi tyre ishte përmendur nga aktoria Abigail Pande. Pas lajmeve për implikimin në rrjetin e drogës, të dy aktorët reaguan për mediat e huaja duke mohuar akuzat. Ndërkohë, gjatë një interviste bërë së fundmi, Sara ka treguar se lajmi e kishte shokuar aq shumë sa kishte tentuar vetvrasjen. Pashtu ajo zbuloi se Abigail në të vërtetë as nuk i kishte përmendur emrat e tyre. Pa e ditur të vërtetën e këtyre lajmeve, njerëzit filluan të mosulmonin, më quanin përdoruese droge. Ky incident më shokoi deri në atë pikë sa Desh vrava veten, është shprehur aktoria.